Mos e provoni këtë as në shtëpi dhe as jashtë. Të shohim tash Upsin, fillimisht disa fotografi që na ka dërguar një shikues dhe që kanë të bëjnë me një emision në RTK. Programi i mëngjesit dhe skenografia që duket se po bie mbi kokën e kolegut Blerim Haxhiaj, atje një O nga emri i emisionit Mirëmëngjesi Kosovë që duket se e ka lëshuar. Vazhdojmë me një tjetër, falënderoj shikuesin që na ka dërguar e Upsi në vazhdim nuk do t'u pëlqejë aspak tifozëve të Liverpoolit. E shohim se është portali Telegrafi që ka dhënë një lajm sipas të cilit Carragher thotë se ata presin shumë më shumë nga kapiteni legjenda e skuadrës së Liverpoolit Steven Gerrard. Veçse personi që gjendet në fotografi për këtë lajm është Adam Lambert, që është një këngëtar i vetëdeklaruar si homoseksual. Dhe shihni poshtë përshkrimi Steven Gerrard foto Getty Images natyrisht ai nuk është Steven Gerrard. Dhe pastaj më vonë pas bombardimit me komente nga ana e tifozëve të Liverpoolit për gabimin e bërë, Telegrafi pretendon se e ka përmirësuar gabimin, veçse nuk e ka bërë një gjë të tillë sepse në fotografi është Carragher që është deri diku okay, por prap përshkrimi poshtë Steven Gerrard. Asnjëri prej atyre në fotografi prap nuk është Steven Gerrard.